Nisim këtë sezon të ri televiziv me lutjen tuaj. Një ekspozit që si një ndjekse e regull të artit tuaj, më të them që është sa e zakonta që edhe pa zakont. Qendër jeni ju, po do të flasim në detaje për këtë gjë. Doja të nisja nga ciklet tuaja. Më heret, ciklet nuk ishin pik e fort. Vitet e fundit, ato janë thuaj se... po themi decizive në krimtarin tuaj, o jo në krimtarin, por në mënyrën se si ju zgjidhin të ekspozoni. Pse kjo zhvendosje në cikle nga ato punët e veçanta, që pastaj fillojnë bëhe 1, 2, 3 e më shumë, dhe mbyllen pastaj në këtë hapsirë për të komunikuar ndryshe, për të studiosuaj? Po të kthej kohën mrapa, dhe të shofa të periudh, do në le të themi mas viteve 90, kur neve mund bënim ekspozitë personale, dhe unë kam bërë vite 92, ekspozitën e parë personale, me vizatime. Ekspozoja gjithmonë në punët që bëja në studio. Dhe vazhdimisht bënim punë si që bënë gjdo artista. Gjerat që e prekni më shumë, vizatime me piktura. Por tema ishte një, do më nuk ishte e përmledhu si që kam filluar që të bëjë kohët e fundit. Dhe unë mendoja ajo është më tepër si një udhim, është një procedurë e cita fillon dhe piqet, maiset, kam përshqipen me eksperiencen, doon që vjen. Është e vërteta e që thua, që vitet e fundit kam filluar që ndërtoj cikle. Këto cikle mund të kem filluar kur bëra Black Boxin, ose Mosrët brënda meje, kur bëra Ikarusin, kur bëra Simbolonin, kur bëra Mollën, kur bëra Natura Morta, Tasën, dhe kjo është cikli fundit. Do më thënë, u bën gati 8-9 vjetë që unë merem me një ekspozit, një cikl, të cilin unë e bëjtë gjithdo vitë. Jemi në lutjen tuaj këtu në ekspozit, po gjithsesi do duhet të kërkojmë se kur ka filluar, ose qëfar e ka nga të smuar këtë lutjen, qëfar ka ndodhur, përthemi, në subkonsciencë, që ju arritët pastaj një nga një të kishit të tablo, cilat duhet thënë janë ndërtuar edhe në vitet të ndryshme, jo të gjitha... Në fundin i 17-ës. Qëfar ndodhë me lutjen tuaj? Kur u gërbishtët që ta, memoria juaj, duhet them? Po, kjo si temë është një gjë, është një si fenomen që më ka shëqyruar gjithë krimtarin time. Do më ajo pjesa e lutjes së brëndshme, kur fillon dhe kthehet në meditim të thellë. Por, në përgjithësi, gjithë ciklet i kam filluar, po thuaj se gati papritur. Në fund të viteve të vitit 17, unë dëtova këtë tablo dhe kjo ka qenë tabloja e parë e lutjes, të cilën e prezentova dhe tek nëntori. Dhe e mendova që unë e mbylla,
Po shumë kishte ndodhur edhe me Tasën, duke nisur nga një motiv që të Tasës, një fotografi të Tasës në linë, mendova që unë e mbylla plotësisht edhe nuk do bëja gjë tjetër, por duke e parë, ti fillon dhe kupton që kjo fjalë është mirë të bëhet frazë, dhe unë fillova që ta rendisja. Kështu që unë bëra lutjen, ndërtova një mikrokozm stimin, ku ishte objekti, kubi i studios time, dhe unë atje si personazhi kryesor. Kjo mua më jepte, si me thënë, atë qelizën, matricën e botës madhe. Më jepte matricën e, jo të mikrokosmosit, po të makrokosmosit. Por, mikrokosmosit dhe makrokosmosit sim është sude ime, jam bojra, telajët, erat, lecka të kia, që fshi penelat, era e vajit linit, zhurmat e policëve që fshkëllejnë për makina si 21 ditori, ku kam studuar është ka një trafik të mërshëm, dhe unë kur hapë dritarën, dhe më nëshë një qëmëndëri, se gjithë zhurmat të vinë sipër, dhe kjo pasaj, dhe nga dalë filloj të gjizejnë në vetën time, dhe ndëtova tablon e parë. A nuk duhet të themi pak në adoleshencë për të kërkuar gjenezën e gjithë grishjes për të ardhur këtu sot? Sigurisht, unë kur ndëtoj tablot e mija, kam një pickim që më bëm të bërtasë. Kur pickimi është shumë i fort, bërtasë shumë. Kur është i dobet, jam shumë i qedë, ose mërmërisë me vetën time. Kjo ka të bëjmë adoleshencën time. Doma, imazhi parë që mua më të shfaqur, kur kontrolloj atë magazinën time, ku janë shumë rrahje, si që janë do shpite më dhaja, dhe bodrumi është mbushur me lodrat e feminisë, me bicikleta, dhe ti ku shkon e kupton me njëherë udhëtimi që ti ke bërë si njeri. Atje ti e merë veshë dhe ajo është, thëmë, bodrumi është një nga gjërat më të speciale, nga gjërat më të bukura, por janë gjërat të cilat janë të hedhura tashmë. Si që hedhim rënjën e pemës, farën e pemës, që të prekim frutin, dhe themi. Dhe atje mua më kujtua një libri Dostojevskit, më kujtua Vlezi Karamazov, atë ka një skenë shumë të njëtë mishtë, unë kërë kam lexuar për të parë. Unë kam qenë, domthonë, nga vitet 73-74, më duket. Dostojevski nuk përkthej, ishte i ndaluar, le të themi. Unë e kam lexuar rusisht. Atje ka një skenë, përveç gjërave të mrekullueshme që ka gjithë libri, se është nga librat e mrekullueshëm, siç është edhe skena e inkuzitori i madh etj. Ka një moment ku atë ky Dimitri bashkë me Aljoshën, domthonë dy vëllezër shkojnë në një manastir dhe atje është një starje Zosima, quhej. Atëre starjet nuk ishin në murgjit, nuk ishin priftërinjt, po ishin njerëzit e mençur, njerëzit e urtë, si që janë shamanët në Amerikën e Jugut, të cilët edhe të shpëtonin, dhe shpirtërisht, po dhe të shëronin nga njerët edhe trupin. Edhe ka qenë shumë fuqishën se ka qenë mistik të mëdhej. Dhe këtë duke bërë bised me Dimitrin, këtë rëzërë në tokë, i përplasët kohë kanë dyshe me e në plakët e mëdhaja gritë të manastirit,
dhe asnjëri nuk e kuptoi se çfarë ndodhi. Domthonë çpati ky, ai era i infarkt, nuk e di, era të fikët, asnjë nuk e kuptoi. Shumë vonë ky i thot Aljoshës, si e kishte zënësin e tij. Unë tha, e bëra atë gest sepse e ndjeva që në familjen tuaj do ndodhte një krim midis Dimitrit dhe babait. Dhe doja ta paranandaloja këtë krim. Kjo më bëri shumë përshtypje. Sepse thash, domthonë njeriu mund bëj shumë lutje. Njeriu ka, si më thën, edhe ato dëshirat e veta, mund të ketë kapriçet e veta, i lutet një miku, i lutet një zyrtari, i lutet deri te krijuesi, ha, domthonë që barazohet domthonë lutja, domthonë kur ti thua lutje e shkon më njëherë tek krijuesi. Kjo më bëri përshtypje, por ndërkohë ishte harruar aty ka e magazina ime. Më vonë pasaj e pash tek filmi Emri të Zëndafilit, kur shkon në Baskervilli në atë manastir, gjenë të shtrirë Uberton, që ishte Dominikan, dhe ishte shtrirë me kratë e hapura për para figurës Krishti. Dhe kjo i bërtet këtyre të monsynin manastirë se është mbushë me djaj. E thot, mua më rikujtua, po prapë e mbajta në veten time. Do më ajo rinte, flinte, dhe unë ndërkohë filloj e kryoja këto ciklit që unë përmënda më parë. Dhe vjetë, mua më erdi më ranë në kokë. E thashë, po pëse nuk e bëj një lutje? Pëse unë kam bërë gjithmonë, më kam bredhu në për simbole, tjera, tjera. Po të bëj një gjë që e shumë intime, që është e imja, që e jam unë si personaj. Ka i thjesht filloj, dhe pasaj e vazhdojnë ajo procedura e pikturës. Ne do të shkojmë në fakt një nga tablot që ndoshta mund të jetë edhe më e rënda, po dua t'i kemi këto ulje ngritjet e forta. Në vetë sakrifikimin tuaj, nuk është krejt e zakont që të ndodhin, të që ne të shohim pikturat tila. Këtu është sa procesit kryuarit, ta që dhe procesit të ndjerit, pasi e ke kryuar tablon, ti dhe njerëzit që të rrethojnë, sepse duhet jetë pak traumatike të shohësh birin tënd në rastin e nënës suaj aty. Shiko, kjo ka sigurisht unë kam çuar veten time deri në sakrificë, ashtu siç bën gjithë krijuesi serioz, nuk them se e bëj vetëm unë. Domthonë metaforikisht kjo është vdekja e artistit. Këtë e bën gjithë krijuesi serioz. Kryuzit të cilë me insistim e ndjekin këtë punë deri në fund. Unë ka sile e kam vënë edhe në mes të ekspozitës, ku në një është lutja e mëngjezit, ose fillimi i ditës, ose fillimi i krimtarisë, dhe kjo që është fundi i ditës, dhe këtoj që është mazditja, dhe fundi i krimtarisë, le temi. Do më dhënë që ti mbasi e argjuar tër kohën tënde, mbasi ti ke zgjerë gjithë energjinë tënde, dhe kjo është edhe reale, pavarësisht që unë e kam përdorur këtë si metaforë, kjo është edhe reale, unë sa herë që pikturoj, do më kuptohet që unë lëshoj një energji, si të gjithë njerëzit kur bëjmë punën e tyre. Po kjo energji është shumë e madhe me artistin që ri, vetmitar, si murg në masirin e vet, të themi në studion e tij. Dhe gjithmonë këtë kam menduar thash, pak energji që del nga trupi im për çdo vepër, unë vdes nga pak nga brenda. Por ringjallem nga pak në vepër. Kështu që ky është një kordon ombelikal që punon. Dhe kjo gjë bëhet shumë e fortë kur shkon deri në fund. Dhe sigurisht un jam dhe supersticiozë, si të gjithë njerëzit. Mos thonë njerëz që janë supersticiozë, se un kur ndenë një macë zez, un ndal makinën dhe pret të kaloj dikush tjetër që nuk e di që ka kaluar macë zez. Etj. Por un kur e bëra prap kisha një lloj ngërçi, një lloj ankthi, por kisha edhe një egzersi të brëndshme për të bërë një lloj egzorcizmi, domethënë për ta nxjerr atë gjë që të gjithë neve kemi frikë. Dhe thash, unë më mirë ta shoh konkretisht se çfarë si ndodh. Jo realisht. E para po tregoja ngjarjen, e dyta që duhet të shkoj kësaj pune deri në fund, se unë derisa e nisa të lutjen, më hamendi që lutja më e madhe gjithmonë bëhet që domethënë për të bashkuar dy jetët, jetën e kësaj tokë dhe jetën atje ku do shkojmë dhe që nuk e dimë ende. Dhe e bëra. Dhe sigurisht kjo që thua për familjen time, sigurisht që është një gjë shumë e rëndë. Domethënë që të vi nëna ime dhe të shohi djalin e vet që ka pikturat vetë, në futurat e në varrin e studios e tjera tjera. Sigurisht kjo është një sens banal, po kur e shpjegoj në këtë mënyrë, kjo nuk është më banal, kjo është një gjë e vërtetë që mua më del nga brenda. Këto përrejnët, nën tokë i kisha ndjerur, po këtu e bërë dhe pësaj.
Edhe detjen e keni bërë për shumë pak orë, sepse kjo është specifike, një detaj interesant që ndoshta edhe mund gjallë pak kureshtje. Shiko, tamam unë këtë pikturë kam bajtur një vit në dorë. Por hedhja ka qenë shumë e shpejtë. Por nga që e bëja, e dija, edhe vazhdoja me proceset e tjera. Pastaj i rikthesha. Gjithmonë thoja, edhe ka pas momentet e fundit kur edhe e firmosja, dhe pastaj vija të nesme thoja, po jo, më kjo nuk ka mbaruar akoma. Sepse vepra e ardhit të tërheqi nga hunda vet. Kur nuk e tërhoqi, nuk e shpëtoi nga treni, Tolstoi, Ana Kareninën, iku nga dorë, ai ishte përdorur me Ana Kareninën, ai iku nga dhe i hodh treni, e kupton? Ka një moment kur personazhi jot bëhet më fuqishëm se ty. Se në fakt personazhi jot je ti vet, tamam. Ne që kemi qenë në studion tuaj kemi parë ka pas shumë detaje përveç se këfuzë realisht që dhe shohin edhe ata që do të ndjekin këtë program. Kjo është pyetje me vend kur thotë do ndalojmë në disa pika kryesore. Kjo si punë ndërtesës. Ndërtesa ka mure mbajtëse, ka edhe mure dekorative që mund të prish shkollaj. Mure mbajtëse nuk e prish dot, se shënë ndërtesa. Edhe një ekspozit kështu është ndërtuar. Ka mure të fuqishëm mbajtës. Pjesa tjetër si me heq, si me lën, nuk është se prish në gjë. Kjo këpucëve, pavarësisht se dimensioni është shumë i vogël tek këpucëve, unë kam bërë dy pikturat të vogla të këpucëve. Doja që gjithë të pikturat e mëdhaja të shoqëroheshin edhe nga pikturat të vogla. Mos harrojmë që shtëpitë tona janë akoma të vogla dhe ka njerëz të cilët e dashurojnë ta kenë një pikturë të një piktori që e duan, le të themi. Dhe unë përdor edhe këtë format, edhe për hatër të ekspozitës. Por njëkohësisht u shikoja problemin tim. Nuk është se kisha mendjen që ta shisja, se unë nuk bëj tregtim e pikturës time. Pavarësisht që gjithë voglat u shitën më një herë. Ka shumë detaje këto voglat. Meqense unë temën qendrore, muret mbajtëse i mbaja këto piktura të mëdha, to muret dekorative që mund të hiqja dhe mund të zhvendosja, unë i bëra të vogla dhe kam bërë shumë detaje nga studia ime. Por këpucët mendohen që janë e para që janë shumë bukura, janë nga piklat që kanë bërë prej vitesh. Janë bërë si këpucë Armani, tashti, do më kështu atë luksin e kapriqës, le themi. Por, për mua, ishte dhe shenja e njeriu që udhëton. Neve të gjithë udhëtojmë, si dhe juve, edhe unë. Ju profesionin tuaj, unë profesionin tim. Ky është një udhëtim i gjatë, ky është një shtektim i gjatë. Dhe një nga karakteristikat e pelegrinit është o bastuni që ai mbështetet, ose janë këpucët, të cilat, kur hynë në vëndet e shenjta, i heqë. E kam të thëdhe për para se më kujtua dhe një shprej e Picassos, e ka thërë shumë bukur, më ka ngellë në nëja që kur kam qenë lice, që më qefta së flistim se qarë thashe themesh dërkomtare, ndodhë, dhe eshin.
Picasso thonë, unë hynë studentime dhe lë trupin jashtë, hynë vetëm e shpirt, si që lënë muslimanët këpucët jashtë dere. E që diqme të thotë Picasso, kësë që? Është shumë e bukur, do më në kjo është që ti kur hynë studio, ti pas taj do me mitizohesh komplet në studio. Ti nuk je studio një edhe ti dy. Jo, ti me mitizohesh komplet atje. Kur bën një gjithë fort. Kur gjeja nuk është e fort, pas taj një dy personaje që nuk merin vesh me njëri tjetin, që grinde një tjera tjera. Dhe këpucët në këtë kuptin lash janë të prishura, të lëna me një anë, doon të hedhura, të lëna pas dore. E kuton, por them që është objekti më i bukur. Edhe për syrin e njeriu vizitorit të studios time, këpucët janë nga objektet më të shishme, siç edhe përpara ime që është tër bojra, pantallonat edhe që i ndroj vazhdimisht, po këpucët i ndroj shumë rrallë. Ky ishte pastaj që e përdora si simbol çik më të fortë. Kalojmë nga këpucët tek trupi, por jemi mësuar që një piktor si ju ta shohin për herë të vërtetës me simbolet fuqishme, por asnjëherë nudo. Po shiko, kjo pjesa e nudos po e them çik më e egër, është një çik fatkeqësi për ne. Pak piktor në Shqipëri kam bërë nudo. Pasi kur kam qenë student, u ndalua bërja e nudos dhe neve modelet i bënin me rroba banjo. Bilis edhe skulpturat greke që neve na vinin, dhe mënë të gjitha gjarat e poshtra të trukët e njeriu, të thajsa, i prisin i hidhin, po përfitohet të dëmtosh një kreve e bërë. Por ashtu ishte, nuk ishte bërë, ndofë të ishme dhe fëmijë, nuk kuptonit. Dhe që prej atërë neve në angeli, u bësi e prejashtuar nudoja. Edhe unë nudot për shumë që kam për studentime në përvizatimet e para, janë pëthuese memorje që kam, se sa direkt me modelin. Dhe për e parë, kër unë dojë të bëja nudon, tamam, për që një vërtet, unë fillova këtë. Jo atë që bërra të parën që e qova në muze, në ekspozita në Tori. Sepse lutja e vërtet, bëhet ku ti i ke hiqur të gjitha gjërat. Do mund që ti i e balafaqohesh, me atë që do t'i t'bëllafaqohesh, t'i bëllafaqohesh vetëm. Ka dhe një arketip, një figurë arketipe, kjo gjë. Kur hyen në tempull, jo të gjithë, dhe shkoj, të gjithë hyen në tempull, të veshën, të mbathur, etjera, grati dhe shamin ke koka, etjera. Kur shkoni ke dhome shenjtë shenjtave, që është sanctum sanctorum, që e thuen, ta, hyen vetëm krye prifti. Vetëm aji do marrë i fjadën si shoshën të Elohimit. Hynë të lakuriqë, nuk hynë të i veshur. Sepse do robat konsideroshin që janë të kontaminuara nga bota jashme. Ata që bëjnë e brend dhe misliman dike parti që mbajnë gjithmon një rotol, një qilim të vockën, e shtrojnë ata dhe rinë bja të ku lutën. Nuk lutën në tokë, nuk lutën se ajo është të mamë si izolantë, që mikrobi i kësaj bote mos i depërtoje ati, dhe e është i pasër. Po këshu bëjnë edhe me kurinë gjemija të e konsideroni se kishë për para, e konsideroni si teren të pasër. Në këtë mënyrë doja ta konceptoje unë të gjë, në kuptimin me qëse arti për mua, për shumë vete mund tjetë, po unë këtu pa bisedojmë bashkë, është një fe më vete, dhe në artistë një priftërin më vete të këti arti, ata që i bëjmë shërbimin të arti, përderi se e përcjede dhe në popull, nuk e përcjede me fjallë, për e përcjede me imazhe, ta është ta bëj njerë si krye prif vetën, t'jem më lakuriqë komplet në studion time. Intimist, më vindë pak turpë, që unë të shë jam 65 vjeqë, thash, nga që në opre, dhe unë të shë kujtojnë më shumë 65 vjeqare të ndërtoj një situatil. Mund të vindë pak zorë që nga fëmijet, mund të vindë zorë nga studentë e mi, dhe prandaj, kjo pikturë shkoj më tepër e pa detajuar shumë e dritë hije mishtore, si me thënë, shumë konkrete si që bajo piktura e veshur. Po e lash më tepër shpirtërore, një trupi cili është rahur tërko, si që rrje njëzë, ku bëjmë faqë që godasin vetën e tyre me kamzhita, mungeshat e forta, le themi, ose murgjet e fort, që e rrafin vetën e... Do është një vetë shikullim, do më që bëhet.
Interesante shumë është në faqë, ndërsa ecim në për ekspozit ju për të shpjeguar ato që keni krijuar, aq sa mund të shpjegohen, përdorni terminologji, heri referoheni islamit, apo ritualeve të islamit, të herë shkojnë të krishterimi. Jam qytetar i këtij vendi dhe kam një përgjegjësi shumë të madhe që brezin e ri që kam për para duhet ta furnizoj, si më thënë, me një gjë, me ajkën e mendimit. Unë jam thjesht një përcjellës, jam tet përçus. Do më e marë diku energjinë dhe ajo përcjellë atyre që të ndezin llambën e tyre, të themi. Dhe sigurisht, ti kur shpjegon, ti do shkosh këtë diturie e vjetër. Bota, bibliotekat, janë të mbushur me këtë diturie të vjetër. Dhe unë nuk kam mundësi të shmangën tyre, unë nuk i bëjmë si feje. Po atje brënda janë të fsheura struktura të fuqishme që kanë ndërtuar njeriun. Dhe unë detyrohem, do unë që ti prekë, se mos haro, në Shqipëria nuk është Shqipëri katolike. A kupton? Është kristiane dhe muhamedane. Kështu që unë mundohem që të kemë një lloj ekuilibri, që kur zgjedh shembull, se në fund fundit ai tjetri nuk ta dëgjon, një musliman nuk ta dëgjon me një lloj kënaqësi shumë të madhe, po e izolove ti vetëm deri ke ajo. Kështu që unë si profesor neutral, unë mundohem që të zgjedh, po jo vetëm këtu. Unë mund të i tregoj gjëra edhe nga Vedat e indianëve, nga Upanishadët, nga Popul Vuh të Amerikës, i tërgoj dhe nga mitologjit e rënda që kanë, nga mitologjit e lindjes. Mund t'i tërgoj edhe për mitologjin e trevave tona, që me kanë quajtur mitologje greke, mitologje gjermane, mitologje romake. Jam rritur me këtë gjë, jam ushqyer që në rinin time e kam kuptuar që ato janë të vërteta dhe nuk janë prallla fëmijër, si që kanë dashur me ne i thënë. Dhe unë i kam ndjekur hapasapi, kaq vjet që kur kam qenë moshën e adoleshencës të i kam kërkuar me qiri këto libra që t'i kem. E kam për detyrë t'ja përçoj studentëve. Po kur nuk ja përçoj në mënyrë do të ta lexojë t'ja u them, do ta përtyp njërë vetë, që e kam përtypur kaq vjet. Dhe tash unë jam shumë i sigurt kur ja u them. Dhe ata e marrin si dituri në formë diturisë, e kupton? Dhe ke lutja ato për shtatën, jesh zakonishëm. Vjetorin tuaj të zhurmshëm, por në tempullin tuaj të pikturës. Ne ishim aty për të parë saktësisht të gjë që pam në këtë tablo. Duket e zakont, asa edhe e pa zakont. Ne shohim pikturat tuaja dhe mendojmë njëherë që këtu sundon errësira. Në fakt, ju në studio na treguat që është dielli ai që ju theq. Vazhdojmë pak më shumë këtë ide, për të kaluar tek njerëzorja që shumë rrallë e shohim të marrë formë në tablot tuaja. Thjesht për shaka, kjo të më quhet Mustafa Kemal Sheshi, nuk është më 21 ditori. 21 ditori quhet dikur, se ka qenë në datimi e Stalinit. Por do të që njerëzit nuk e ndryshojnë do të, si që ka ndodhë me zonë. Nuk e dhja fare që e ka Mustafa Kemal. Këto janë, kur njeriu t'i fiksohet një gjë, njeriu nuk e dorë më. Ti thuaj sa dush, ai vazhdon atë të tjerë, sepse ka ndërtuar gjithë strukturën e tij. Ky 21 ditori është një gjë shumë e dashur për mua, sepse atje jam rritur, 21 ditori, do të themi. Dhe është një studio që unë e vizitoj që nga viti 88 që u bë. Është në katin e 7, jam unë Taraz, edhe një hap edhe shkoj në vënd tjetër. Do më, o bije, po, shto fluturoj. është shumë i zhurmshme, si shto thash. Do më është një kaos nga zhurmat. Sigurisht që unë bezdisem, po nga njërë themi, ja, prit.
Nuk do më përqende shumë të kisha këngën e Bilbilit, rejt në qelë, një qetësit më dhe unë jam njëri që dua shumë energji të karikoj. Jam si ato pilat e, që duhet karikohen, po ato ta shfrizoj për një gjë tjetër më. Dhe më intereson kjo energjia e keqe një jetë, të thonjza, ty mëra, gjithdo gjë që ndodhë atje, dhe unë ta hedh, do mund ta, mos t'jem, le të themi një kafë shpiake, po t'jem kafë shahegrë pylli, kur ta bëj pikturën, do më e dua atë energji. Është e vërtetë ajo që thua që gjithë ekspozita ime ka një tonalitet të errët, në përgjithësi gjithë krimtaria ime shoqërohet nga kjo gjëra, edhe për faktin që unë kam qenë grafist, kam mbaruar për grafik, më pëlqen shumë vizatimi, më pëlqen shumë tonaliteti, por edhe temat që unë prek nuk janë tema të cilët e mbajnë shumë të verdhën, kështu që dashje pa dashje unë do të vyshk gjërat. E kupton që t'i japi rrugë emocionit, të dalë emocionin në mënyrë tjetër, ashtu siç e ndjej unë. Por kjo i ngatron shpesh njerëzit, se mendojnë që unë jam njëri me shumë izym, shumë ashtu. Në fakt është kundër, unë jam solar. Më pëlqen shumë kur shoh diellin mëngjes. Qiellin këtu unë kam pasur blu kur e kam filluar. Sepse na ka shoqëruar ashtu, po një ditë për ditësh kur e hapa dritaren, që pastrohet që nga era e natës, se kupton se rrim bojra tërkohës aty, ishte një qiell gri dhe një diell që nuk ngrohte, po ndriçonte shumë. Që i binte atyre faqeve të pallateve dhe pallatat ishin çik të pa lartë. Dhe them që ka një lloj lidhje midis asaj që ndodh jashtë, nuk bëra një këputje midis asaj që është jashtë dhe asaj që është brenda. E pra një. Jemi aty brënda tek njerëzori e tërë tërë, po kemi një pikturë këtu që nuk na duket edhe aqë e zakonshme, për mënyrën se si ne jemi mësuar të shojmë gjërat që kemi një pik mbështetje e kudo. Në fakt, objektet e studiosuaj nuk e kanë të pikën e mbështetjes. Kisha dëgjuar shpeshherë që kur lutja bëhet shumë e fortë, ti humb gravitet edhe ngrihesh nga toka. Ato që thonë shpeshherë që ndërtimi piramidave është bërë që gurët janë ngritur me teknologjinë e lartë tyre, kanë humbur gravitet dhe janë rreshtuar atje, etj, etj. Mendimet e tyre alternative. Po unë pash një dokumentar për një djalë i cili bënë çudira dhe shkoi të takoj një mur të Tibetit dhe ju lutë ati që t'ja tregonte sekretin. A i murgu, budist, u qua nga toka. Dhe ajo, kordoni ti litarin që kishte, u varë si njëri që ta ngresh litarin këshu. Thashon, po mirë, kjo është pjesë e lutjes. Do më lutja me madhe, vetëm këshu mund të bëhet. Thashon, po pse mos i bëj objektet e mija, t'ja heq pjesë materiale, sepse këto vërtet janë bojra. E këtëm, po unë do t'a këthi në njyrë, le themi, dhe njyrën t'a këthi në dritë, le themi, dhe në erësirë. Dhe të shkojnë drejt një pike fokale që është ajo telajo e cila akoma është e paprekur. Ishim në kërkim të yllit Davidit, jo se dinim që ekzistonte, por se ju keni zgjedhur ta tregoni. Këtu duhet të shpjegojmë pak edhe atë njerëzoren, pse në njerëzores në pikturat e një piktori që shumë pak ka pasur figurë njeriu prezent, themi ashtu të plot edhe të qartë në gjithë krimtarinë e tij. Kjo ka pasur dhe një histori shumë çuditshme, se njerëzit duke hyrë mendojnë që kjo mund të jetë frut thjesht një fantazie. Sigurisht që ka, se unë nuk ri, as me kokën mbështetur në telajo, as shtrihem lavurik, as shtrihem i veshur. Ajo është thashur, ajo është një gjë e brendshme, lutje që mbledh gjithë ambientin, është domosdoshmë si plazma, domosdoshmë ku të ri. Dhe dikush që erdhi tha, o gazo tha, këtë yllin e Davidit, pse e ke bërë? Edhe unë zbërtheva gjoksin, edhe nxora yllin që kam të varur. Edhe ngeli, thashun jam shumë realist, do në atë që kam bërë. Dhe bëm, ta shojim në fakt. Këtë yllin? Po, yllin e Davidit, që është sakësisht.
Ky është, dhe kam dhurat nga studentët e mi, le të 20 vjetë për para. Po nuk është një rastësi një dhurat e tjë? Nuk është rastësi. Unë duke pas një familje ortodoxe, kristiane, nga baba dhe nga nëna, po kam që shumë i lirë për shëtitur, nuk është se isha fanatik i gjërave. Juli Davidi fillimisht më ka goditën se ka qenë ke flamuri i Skënderbeut. Do më po të shohë stemën e Skënderbeut të kastriotëve, ka një yll me 6 sepa sipër. Unë mund ta shpjegoj flamurin nga pikpamja e simbolit, nga pikpamja e natyrës okulte të flamurit, jo historinë, për histori ka historian që e bëjnë. Unë i bie një rrugë tjetër dhe ka mundësi që të bëj një leksion shumë të madh me studentë mbas një muaji për flamurin, që ta dinë çfarë mban flamuri jonë, me çfarë është i mbjellë. Është e vetmja gjë që unë nuk e kuptoj, pse ka qenë atje. Pse lidhem unë që shkoj deri atje? Është më e bukur se janë koordinatat tona. Kjo ka 6 pozicione, para, mrapa, majtas, djathas, lart, poshtë, që bëjnë 6 dhe njeriu që është 107. Po kaq faza ka dashur krijuesi për ta bërë botën. Simbolikisht pa të bërë, nuk po them se ka qenë ditë 24 orëshe, por simbolikisht të paktën në libra shkruhet që kanë qenë 6 faza. Ky faza e 7 është pushimi, ku njeri u rri, si unë, kryusi, dhe shof që kanë bërë më të hëndë, të martë, në kur, të hëndë, të premë, të qëtunë. Po të djetën, djeta është pushim, unë sot disë veprën time. Kjo mua manifeston shumë një të. Për para, kam pas një kryqë me krishtin, si shpani një gjithë dhe mas që u lirua. Bile se me kemi pas një gjarje, që mbas në djetës, kryqin e kishës ortodoxe për rëtë parë në Tiranë, kryqin e kishës nën Terezi që ka për rëtë parë, dhe të katedralis madhe të e kam përru në miqtë e mi. Bënte dyshemet Fredi, dhe të mi miku im, që së shmaj, shkreti. Dhe ne me drasat e dyshemet, ne me bëmë kryqet për të filluar, për të gjëndër njerëzve, dhe të temi. Dhe Fredi bënë në shaka, thoshe, jam marangosi Krishti, edhe bënë me zëzdruk, ato kryqet e mund. Po mund do të një qërdi, që sajrë që hyja në bërë, që bëja dush, pa sa ko është këputë e krishtë, e krishtë më gërë në qanë dhe krishtë më vinte. Mu vinte dhe i këshu, isha dhe thashtë, së pak supersticion dhe unë e hoqa. Dhe dhe nga dalë filloj që të më mblidhe një tjetër loj kuptimi për gjanë. Unë nuk dojë t'isha me njeri që isha këtu, po unë dojë t'isha dhe këtu. Që të përqafoj edhe ato gjëra që të thash parë në mitologjinë dhe për gjithë diturinë e vjetër arketipale. Kjo është historia. Po zgjedh që, po themi, përfundimin e këti rrugëtimin e ekspozit, por jo të programin, sepse lutjen ju duja shpjegoni edhe ndryshe me studentët, të abim për para një pikture që nuk është shumë e zakonshme. Kujti lutet artisti, pa lidhja me pikturën, por kujti lutet Gazmend Leka artist në këtë rast? Shqip pyetje që kushdo që ka shkelur në këtë ekspozit edhe ata që ndoshta nuk e kam parë e bëjnë, duke mbajtur parasysh pak edhe po themi gjithë personalitetin tuaj edhe mënyrën se si keni zgjedhur që publikisht po edhe intimisht të shfaqeni gjithë këto vite. Mund të thuaj që është pyetja më e thjeshtë, po edhe më e komplikuara që mund të bësh teatrit. Është e thjeshtë, unë shpeshherë kam dëgjuar në ambientin tonë, kur pyesin a beson ti, po thotë ai, po ku beson? Sikon ti besoj. Thot o po, o jo. Dhe ta thon shpejt dhe me një lloj egërsie të fshehtë, sikur kanë frikë nga diçka se mos i kthehet më në rrugë, është shumë e çuditshme. Por midis kësaj poje dhe joje, janë disa personazhe që janë shkencëtar, që thon po, un besoj. Po jo kënë qënë konkrete, me mjekër të bardhë, që rrimë historë, që të dënonë, që t'jep urdhra, harmoninë, energjinë e madhe të universit. Gjë të cilë nësot, shkencat e thella, shkencat profonde, si me thënë, që është parapsikologjia, apo që është fizika kuantike, do mënë, vërtet themi të thella, pa ato janë të larta, ata po japin kuptim kësa gjë. Do mënë thënë, krijusin po e gjveshin nga materialiteti, po e gjveshin nga mishi, edhe nga kocka dhe nga gjaku. Po e bëjnë një energji, dhe kjo energji vëri e mërë sa të duash t'i pasaj. Pasaj këtë ti mund t'a quash Jahve, mund t'a quash Jehova, mund t'a quash Adonai, mund t'a quash Allah, mund t'a quash Tetzakoatli, mund t'a quash Manu, mund t'a quash qa të duash, pa gëzoj si do qefi tatë, si pas mentalitetit të popullit tatë, si pas kulturës larë, si pas traditës larë, a ishtë vetë një energji.
Vetëm se shpamje, si që ke një sferë, dhe ti po t'i vish rodull, je në pozicionin ndryshme, po e një të sferë që ndronë ama. Dhe kjo është një konfirm që i kam fundë gjithë, nuk e se po të themun të shqipër e parë. Unë kam shëtitu shumë, sa ke poja, a që dhe ke joja. Nuk kam thënë kur që nuk mund të ekzistojë një krim, një krijus, dhe nuk them kur që po ekziston një krijus. Dhe njerëzit të cilët shpeshherë më kanë parë që kanë trajtuar shumë figura mitologjike, figurën e Krishtit, që e se më pëlqen. Po të shkosh për shumë tek në studion time, atje është një figurë e Krishtit nga sindona e tij që ka përpunuar NASA. E kam dhe figurën e parë tek celulari. Nuk jam fanatik për atë gjë. Nuk jam fanatik, më pëlqen edhe kam pikturuar gjithmonë. Por kur nuk e kam konkretizuar në kuptimin që unë të ngjenem viktimë asaj gjëje, asnjëherë. Do në gjithmonë kam qenë jo rebel në atë kuptimin e keq, por kam qenë njëri me shumë kuriozitet, shumë kërkues, po më interesonte shumë pjesa e vërtetë. Dhe njerëzit kur shikonin që unë bëja këto, thonë, oh, Gazi beson shumë. Dhe unë vetëm tim thoja, ky nuk e di fare se ku besoj unë. Unë mund të isha fare dializim në atë moment, në thonjza po them. Do të thuaj se isha në atë moment mund të isha kundërshtues si më i madh. Dhe tërkohës unë e kam kërkuar. Jo thjesht ke Bibla dhe ke Kurani. E kam kërkuar tek legjendat. Sepse legjendat e gjithë popujt të botës, të cilët thash parë që mund të konsiderohen sikur janë prralla, sot kanë marrë konferma shkencore që janë të vërteta. Dhe ato, duke parë që njerëzit nuk i futën duart atje për t'i shkatruar me përkthime, me ndryshime, vargjesh, tekstesh, etj. Etj. Sepse ishin parrezikshme. Dhe prallat janë parrezikshme. Janë të Andersenit, thonin ata, dhe Elinin. Odiseja dhe Iliada është parrezikshme. Ajo mund bëj fem vetre. Është eksakt epi Gilgameshit. Po ti shofish me kujdes, dhe shofish që atje, ato janë po njësoj si që është Biblia dhe Kurani. Mund të ndërtosh një fe të tërë me Iliada dhe me Odisen. Ka të njëjtët perëndi, se dhe në testamentin e vjetër nuk është vetë një perëndi, ka dhe perëndi tjerë, ka dhe Elohim të tjerë. Jo më kota i fletë në numërin shumës, e krijuam neve Adami si pas shëmbulltyrës tonë, këtë tonë. Bile dikur në shkrimet e vjetër ka egzistuar dhe gruaja e Zotit, ka qenë mashkull dhe femër. Ose në tabulatet për argjile të cilët kanë në Sumerët, ti mund të shikosh shumë mirë dejen, atë perëndeshën Inanna që krijon njeriu. Ka pas një protokoll klonacioni, klonimi, ka qenë protokoll, si që bëjnë sot. Sot shkenca i ka verifikuar. Mund të them një 2-3 shumë i të vogël thjesht sa për të ngacmuar. Thuhet për shumë që aji është i përjetëshëm, Elohimi është i përjetëshëm. E përjetëshëm do të është El Olam. Dhe po të ishë në fjallor, po të ashtë Olam nuk do të thot i përjetëshëm, do të thot gjatësi. Gjë që e trashigoj dhe Adami, që jetoj 1900 vjetë, por ata e hoqën prizën dhe themi, dhe njeri u zbriti deri 120 vjetë. Po të shofësh me kujdes, vetëm Enoku ka ikur, se nuk vdiq e mori me vete, le themi. Po hymë pak sa për të shpjeguar disa detajet interesante dhe të shkencës. Është e vërtet sot në fund të kromozonëve tonë, gjendet një pjesës dhe volë që quhet telomeri. Në qovë se telomeri atakojt keqeliza, ne nuk plakemi. Mund të jetojmë me 3600 vjetë dhe 4000 vjetë. Ka një moment që hargjohet. Sa më shumë telomeri të hargjohet, aq më të rivdesim ne, përveç që aksidenteve të themi. Po të themi gjithë përgjithshme që mos ta zgjasë, se këtu unë do t'ja komentoj studentëve. Ka edhe një moment, për shembull, në të gjithë librat e mitologjisë tjetër, në të gjithë librat e shenjtë, që thonë këta libri i shenjtë, të gjithë perëndit kanë dashur një gjë. Kur ti të ka kafshët e sakrificës, po kur t'ja djegësh mishin, pjesën tjetër ta haje ti, nuk thoshe gjë. Po ti merre dhjamin, që është tek zorët tona, tek mëlçia, këto, ato e donë për vete, dhe thonë sa kënë e këprek njeri, sepse vritë dhe vrasë, dhe e donë të erën e ati mishit që kundër monte. Po ty është ke Iliada dhe Odiseja, e ke dhe në film, kur shkon Telemaku për të kërkuar të jatin e vetë, ati e po bëj kasapan dhe po dije i mishë. Në të gjitha ke që digjit mishi, po jo gjithë mishi, digjit pike, a gjithë mishi digjit për ta ngrënë, po pjesa me rëndësishme e tyre ishin pikërisht dhjami, që romakët i quen omentum, hyrë dhe shikohet dhe ta gjithë që është omentum. Të gjithë vëndet e bërë, si ka mundësi, për qëfar ndosë kjo gjë? Ka konferma nga kosmonautët që thonë, universi bje e lojere, kur heqin tuta që në anije, coprat e lëkurës që atje bjen qëkë më shpejt, bjen e ramishtë
djegur dhe kam erën e këtij lloj mishi. Nga kjo pastaj buron një gjë tjetër, një gjë tjetër, ajo që thash që unë vërtet besoj. Po besoj kë një gjë që është përtej atij Zotit prej mishit që ka Testamenti i Vjetër. Edhe se ku beson, mënyrën se si dhe se si e shpjegon, po themi që... Prandaj, këtu ti nuk gjen përveç një figure që është figura një ëngjëlli, si ëngjëll mbrojtës, duke luajtur një çik me mentalitetin e si ajo 21 dhjetori dhe Kemal Atatürk që thash parë. Edhe atje un kam vendosur si një model që më ka ardhur nga pikturat e tjera, më duaj në atë moment. Por më shprishur ai imazh dhe unë nuk kam më këtu që të shohësh për figura të cilët janë pak fantazmagorike, figura të cilët njerëzit i dinin, ndjejnë etj etj, por si kam parë kur me sy. Si s'ka parë Zotin, kur se kam parë me sy, nuk e kam prekur kur atë. Vetëm besojnë se ky është besimi. Dhe unë nuk shkova më nga brenda jashtë që ti besoja një gjëje jashtë. Unë thash po hy nga jashtë brenda dhe e bëra intravertive dhe hyra në llagëm në të thella shpirtit tim. Atje ku është një errësirë shumë e madhe. Dhe atje mundova të isha qorr e të prekja gjërat. Dhe unë prandaj piktura ime sot u bë dhe më e rëndë akoma. U bë më e pa jo e zbukuruar për të zbukuruar shtëpinë. Por në këtë botë ka çuditëra të mëdha. Është e vetmja ekspozitë ku shitur gjysma ekspozitës. Që s'ma priste mene që mund të ndodhte kjo gjë. Mund të shitet me kullaj taso. Mund të shiteshi më kollaj disa piktura, si që janë shitur, po jo si kjo që 10 ditë që në parë do më kishte dhe njerës të tjeshtë që i kanë marrë piktura dhe vogre, i ka qunë shpjet e tyre, dhe unë me vetën ti me themi, je i sigurt? Dhe vetën të po për që e do? E dua të dhej, se më ndjek mua si artist në dofta. Njerës të pa njojtur e kanë bërë këtë gjë. Mi disa tyre dhe të njojtur, koleksionistë të tjera. Ne do ndjekim me studentët në fakt, sepse besoj tharmi i gjithë shpjegimit të lutjes do të jetë aty. Duhen hedhur në kosht të plerave libra pa fund që janë shkruar. Teologjira pa fund që ja kanë futur kot, të cilët bëjnë hartime ditë për ditë, për shkak që njerëzit ti mbajnë si një turr rrotull të tyre. S'janë të vërteta fare. Domethënë, kur këtu janë bërë shumë ndërhyrje genetike, i kanë librat dhe aq më tepër gjendën ke librat e mitologjisë, hynin librat e mitologjisë, do t'i jeni të gjitha atje. Sepse janë të paprekura, janë puro, janë si prralla, po atje keni për të gjetur. Që ata kur e ndërtuan, ata ndërtuan Adam afar, jo Adamin me afar, me pluhur, po Adam afar, ky është modeli, model që kemi ndërtuar dikur. Këtë thoshte Ariel Benun, neve tha, por neve kemi qenë dikur në një, në kohë që asnjëri s'man men, neve kemi qenë dikur në një planet tjetër, në një konstelacion tjetër, ku dielli ishte i bardhë. Djellin e shifnë me sy, dritë me barë, dhe u morëm, u paketuam, u konservuam dhe erdhëm këtu në tokë. Shikojni mitologjitë me radhë edhe të kuptoni që është e vërtet, e kanë ditur, nga e kanë ditur, sepse është lënë trashëgim nga ata ustëllarë që bën klonimin. Që ti të shofë që problemi i klonacionit tjetë vërtet, ajo është e vërtet që ata thonë që a i morë një brinjë edhe bëri Evën. Kështu e kam ditur edhe unë. Morë një brinjë dhe bërë Evën. Jo, s'është e vërtet. Ata i kanë marrë ke pjesa kurbuar anësore, ato që sot shkenca po e vërteton, e marrin nga kreshta iliake, e marrin këtu. Dhe marrin qeliza staminale. Shikoni sot bankat me qeliza staminale që i bëjnë pasanikët, e kupton, për të rregulluar një objekt, një organ të trupit tyre që degeneron. Domthonë është një makinë e cila vjen edhe funksionon, sepse ata personazhe ka qenë personazhe në Misha në Koska. Ata, fjala Elohim, emri tyre, nuk kriston fare. Gjuha e tyre nuk ishte shpikur fare kur. Ata duhet të rinjë, atëre do të kuptoni se që ka ndodhur. Se po që kështu, ti mund marrë dhe Iliadën Odisen. Po ju them një shembull shumë të lehtë. Por kjo mua më shumë i ndërtesëm, nuk po ja them kot. Sepse unë dikur bëja ëngjëllin me qefin më të madh, tash se bëj dot. Tani kuptoj që nuk është ai. Nuk është ai më. Bëja kerubinin, kerubini është një robot. Kerubini i cili kishte një këngë të mrekullueshme që nuk ndalon dhe kur. Është tamam kënga që ka bën, po ti kujtohet kur prisheshin dritë atu, ndizin ato gjeneratorë dhe bënë edhe zhumë, bënin zhukatje, përkthehen gabim, vendosen emar gabim, transformohet gjithë teksti, edhe ti mendon që kjo është një gjë spirituale. Jo, është një histori e vërtetë, siç është historia shqiptare. Është historia siç kanë histori francezët, grekut, e bën të shenjtë. Edhe neve e bëm qenjë. Ata për vetën tyre i din mirë, kanë lënë dokumenta, i kanë të vërteta. Ata thonë, që kanë ta që në kanë vjetë dibrin e mënë, dibrin e kemi neve. Por kjo është një që e madhe, se ti të thua që atje s'ka pas, nuk ka pas më katë.
Po çka më ka di ka pasur që gjarprit, po pse idiot jam unë që të vi gjarpri mu me i copë moldu, edhe unë si edhe ju gotë sa qeni këtu, thoni po e hamneve këtë, edhe ua, që kam dakuriq, dokra, këto mund bësh më shumë kur fshatari punon denar, edhe këto ja shpjegon dhe pripti, apo ogjan për gjami e tjetë, më fani, nuk pëndurri fare tek besimi juaj, mani, ta mani deri në fund, asë mos e diskutoni fare, nuk kam bëj me të, thjesht po diskutoj tjetër gjë. Kur ata e krijuan, ata e krijuan me celemin e tyre, nuk e krijuan, po e bëjnë njeriu sipas shëmbulltyrës tonë. Jo, po e bëjnë njeriu me një kujt material të lëngshëm, ku është stampuar imazhi ynë. Ne e dim shumë mirë se çfarë është kujt likuid. Ne e dim që kjo ka të bëjë me ADN. Dhe fjalën ata celem e quajnë ata, le të themi atë farën e tyre, që e bashkuar me farën tonë, farën a farë. Dhe po që cela do thot me hedhë jashtë, me që jashtë, me këput atë. Dhe në këtë mënyrë u kryua një sistem ADN-e shumë, do mënë shumë special, për njerëzit të cilë në rini në Gan Eden, jo në Parajs. Sepse ne dhe, oh, Parajs, Gan Eden, dhe që do thot, një vënd i rrethuar me garë. Oh!